Një lloj amini ta ketë. Njëri që ka haxhu pove taksa paguzve evropian shumë kot, shumë pa lidhje, edhe ja kshanon rrugën menherë me kon shefi ti ja u ton. Bile, bile, unë nuk jam konspiracionist, as komplotist, po e raj vjen. Komplot, shikoj fjalin, në mahon, e fundit, ku praktikisht nuk ka njohje. Edhe ajo tash shpreja, deklarata e shpis bazë, që nuk e përmen njohjen, që nuk e përmen, që nuk e përmen njohjen, në mahon, thua se ju në koordinu, në mahon, që me adhoni dajak Kosovës. Mi-a dhënë një shpull. Tu e sot një koordinim me iniciativë të ti, që dhe më në gjithë, u gjithë, për çka këte me e përcu praktikisht bashkimin e Evropian dialog. Mirë, po që këj njëri, dhe më në synin e negociatorit duke kona, këmi pas mustarojmë, këmi pas njerës të mdaj në që jënë përshim që është në Kosovë si Malti Atisari të zonë, ose si asti. Prandaj kë nuk ka ide mas pari që ka është negociata midis dy palve të konfliktume, e dyta kë praktikisht veç i nëzit, se vinë nëzit me kërku sa ma shumë, ndaj prej Kosovës, kuse Kosovën nëzit me u largu për dialogut.